5 më kanë rrë, 2 gjenazë, ditën e bajramit më kanë bo batare. Më qëtën më bo batare. Mesi, pasha zhote një ka bo ajatina më të matë që në mojke, më në vrë. So antarë se jënë të vrëmë për familjes tonë? Për 8 janë. 8? Së kur jëmë kohën e fëmija të herë, kohën e zërë se ka posë pukara lakë. Kushtë të kohën punë, e pukara lakë ju kohën. E po, dërshinja u kohën me e modhe. Dhe se të ka posë njëni me tjetërin, muhabet ka posë matë mirë njëni me tjetërin. I saf ka posë për shazëvët e në bëllë. Tash kanë lugu për jatë herit, kanë lugu se e shumë, si je pak. E pse ka hukë që kjo dërshinja me njëni tjetërin tash, së përshët më njëjtë? Pse ka hukë, po më mërmenja tash, kënjenaj, se u qkep pupli në për këtë botën gotin, dash me thonë, nash në Evropë edhe malë harvesh, për thonë. Të që të shkuë të një, të li farë fjale, të li farë abiqajt të ty një, u këthi edhe të na ka o gati qashtu, edhe këtu. Kërë bon lufta që tash që një këshiru, mas lufti një plak për thetër ku ku për një maru. Pse? Për na këshë pështu më për lufte. A jala maru këtë. E pse maru më na? Tha pëse 36 dërgjova tha i ke pëtu, tha këtë të në dërgjova të mënuhën më në këthi në të obiqojnë e vetë, dhe edhe në valohi ko që fatin kujnë, dhe që aty. Edhe unë e për ma mërmenja tash... Këna morë kulturën e aty. Këna morë kulturën e ose mësimin e hujë. Në tash, në asjem dhëtë për midole asojna, për bollë për shemull, këjtë Evropës. Po. Jem, nuk jem dhëtë për që ta. Atë kujtuat, a kesh i kushtë atër për jetës kër e koti i vërgën? Atëherë kushtë tjerë kohë shumë të shtira. Se unë e kërë këmë kërë fillurën, kërë këmë kërë fillurën, më tha, ai kolega jemë që i filmë, hajtë i mena. Ai kolega jemë, më tha, hajtë e tha shkuj, më tha në metrovista, e registruve, më tha, ma një e nëjë. Që i shkuj më 4 vjeqarë, e shumë e si këmë kushtë. Ham isha fukar e Allah, këshëm, edhe isha jetim, ta më në vona pak me punu këshë. Ai shkuj vëlla, edhe këmë të shkuj, edhe hinin dhe ty. E për që ata unë është mujta se ka posë, s'kish kush. Dhe qef kishe në shumë? S'kish kush. A kishe qef me shku me ta? Vëllohi, kisha qef bolë se e këm posë dhe këm mësimin e mirë, më shkoj ke mësimi, për pak kushte, pak krah nuk bunë fështira një dhejë. Kushte si këm posë, më ka du, më në, me mi. Për që ata. A të kujtuat qysh i respektej që atër për shumë më matë vjetrit? A kam posë respekt më shumë se sëtë? Jo, bratë, ka posë tipi respekti, jo për tipi. Për na, e kena posë një plakë në katun. Po. Po, si një ratë u kënë me të vetën, e katun një vëtoj ato këshë për me himi u fushën, orat, palorë, ma shkot. E pasha zëvëtën, në ndzoj ke gjonë, edhe në rehë ke neve, zgudzoj shumë i kaldu boba o të shpia, ku erdhëm pëse, aj në rehë ke pëse pëllë një gjonë në orat, edhe në ndzoj. Po nuk u dheshim në mitha bobe, të në shikër aspekti, kur hizët i shpis me ena 53 me kohë që ishin kam, e veshin që ato. 30 djem me i posë një plakë, që atëherë për shemën, që aty një i bebi zguzej kemi qirë gujnë, sa isha i plakë të i fujtë. Ta është kanë ruat të senet, ta është plakë të bënë fletë hizë gati. Kanë ruat të senet, që është kuha për të betën gjithë. O, që është të. A po të pëngën që është të kur pëjshë e për shumë, që nuk... Po më pëngën, që është po më pëngën. Që i ka posë atëherë, une isha një vode, e nga diqë një plakë të që i këna posë në pjesë të katunit. E kur shkuha në të vodë, me pëjthëm një haqëj merit, ku keqë e pëjthëm, jena mirët ma tri, në vërë vallohi, keqë të ashtë, se aj, me që shku në ta pjesë, hopër të mirë, hopër të keqë, ata bëshin e rysh, edhe të keqën e rafshetëshin, edhe të mirën e shryhër të eqin. E të nëshimetëm na, me shimetëm na të rritë, e këtu një mësus nga të meje. Tha, Bajram, tha shoj, nuk shkurët një tha, se ko ple, shko, tha shpëse ku ko. Tha, a ko na i gjenerot për ati, tha shpu, sa janë, tha shë 2-3 vjetë, ti sa jetë i kje, tha shë 2-3 vjetë. E sa duhet me ko pjohëku e ku, bëllat. Ta pjohëku ta mizëve dhe djetë ta më qëpë dërë, ta shpo për polina ka shku ata që jenë ko kësuri veshëm, dhe këtë katunin që të tëjshin.
Hopë, mirë, pa morë parasyn shfarë, dhe me thonë, a orë Berisha, o Gasha, a i poshë e zote në rrakshim, në mje veti, edhe u pajtëshë. E akoma mirë, e për qështu pra. E se të zdik pujna ku me thonë, që me thonë, ma të bëllin mje vetë, të në di ma mirë se tonë. Në përoda atë karomenajt? Në përoda unë jëmë konë gjithë. Që u falët atë, që shu bëjke? Në përoda unë jëmë konë gjithë, se jëmë konë edhe këngatarë. Një 30 e kusur vjetë, e jëmë përdojë me të lifar gjinje. Pa të heru ku muhabeti, maj mire, ku më pashalë, zotin që hreti, maj mire. Ka posë respekt shumë, po të ashtë kanë duhe, senet, kuha e bëtë vetën, për pa u bëhë, kuha nuk bëhë. Në sigurin një atër, kur ka kur në otë, për shumë, dhe kanë duhe? Unë e pa thamë, atëherë, unë e mështë jëmë konë mas poris, pa thamë për pletë, po unë e ku jëmë hi në otë, bile ma patën bëhë, që tash ma bënë, mas lukëte, atë kam, a, kam jetë marak që s'jenë këngatora një, ta shja si fije, pse, ta shune ku shkoj shandarë së matëhere, ta shë mas pokti edhe vallohi ishë qashtu, mas pokti 50 vetëm dilëshin për parë. Ta në që kur hinësha onë e mrena, nash dhe t'jenë hyqimet, nash dhe t'jenë hëgjë, nash qka dhe unë aty plakë me mjekër, e rëu, u qitë shakë janë në prejnë, për shembol mu minëza unë ike se, nuk unë ike kush që për fletë aty, ka posë respekt ma. Ta shkene delë, e smire të vërë gjonë, për isha këngatorë, se i këtonë të pona, në atonë muzike, gjallë të robnimi, ata ngatë, që ka me bonë këngatorë, ty be vetë vetën, se dike që për theta. E për që ata kanë luë senë, ta shumë, shumë kanë luë, si je për shumë. Vërë një ndorë të këtu, që ta shtu dalgija të toshit. Apo të pëlqenë ndorës matë për shumë, që shpo bohen tash? Jo, nuk për më pëlqenë. Se ku punu edhe të sërbë, se edhe mi është e një më konë, ku punu edhe të sërbë. Po aty nash dhe të gjenë doja, nash mi ku maj javanëgjie, nash javanëgjie, nuk u merë ke vesh, kush erë zhurëm, ton të i fullë për jetë, qështu edhe na jakën a buqë, dash ndorëzëm, ty bëndi kush që ka përbohët, veç që e zhurëm që përbohët. Ma erë t'jem bo me tradita e me? Pa tradita është kojke kultura me, po në njësh, valohi, po ma mërë me. Po që kjo kultura më duke që pëthëm tash, na ka mojnë qafë. Gjena në kulturë, dyja të bohë. Rysh e u bo për shemë dhe organizimi, kur keni hangër bukë, në shtamë një dorësëm, e mojnë men, zdi sot? Unë e mojnë men, kur bëj këtë dorësëm, nuk ka posë, kësi ku orës, ju shqenë dalë tash, për shemë një paguë. Po prishin vijqina, qyshish vodja, lupëna, kauna, e paguqin, ka shumë të vena, paguqin të kuarit, e zike, ta në që viken e për sufra, që kjo sufra, pore, dhe në dhëtë në sufrë, këshin tash, e pore, e dyte, e treta, me sa hona, në dorë, me një tazë këna 50 vetë ujë, me një tazë, edhe këna hongër një gjyves, për shemë, dhe se që të njëra, dhe që ka të thush njënë, këna hongër bukë, tash 10 rap, 2 rap, një pas, 2 hon njënë, një vetë u kërë, 10 rap, një pas, gjithë që lita një një vetë. Ka ndryshu shumë? Ka ndryshu, dhe për thamonë, për që ta ka ndryshu, senë, një shku. Për ju dhe luftës baca, ju prejke shumë, ju dhe si familje? Këtu haj, vëllohi njëherë po, njëherë po asha zhote në fund të pyjtë katunit për lihë, veç katunit temë, po dhe katunit ka i kam për skajt këtu vërbëf, që pëllurë, të senike, shtutice, bakësi që i kam qëtu dëshërt, pasha zhote, kam respekt, faleminerit për tyne, maspori, po më mërmenja që nuk jëmë kundë nështo i kërkuj, të që si që t'jesh i morën vesh, se kanë thonë plesë ty në here, maspori do të më gjuhët vetën, të që më gjuhët dikat, që se në gjehë vetën, se në gjehë kërkat. Ku shumë që diçka do të më gjuhët vetën, e maspori, qka i e kush i e, të që në gjehë gjithë kush. Të respektuar gjithë kush, e respektuar dikon, të respektuar dikush, të respektuar kush. I ka orë tu, hëtash, mi këthyve, që për plungur të në herë, dy krashë që theshë, kështu dhe kështu. E në për ju të luftës bas? A valla, në për ju si familje, a ju ka prejkë? Në për, aj, për asë në, apë njën, për asë më kanë rohë, 2 gjenonze, ditë në Bajramit, më kanë bërë batare. 2 gjenonze, së më një qojë halja. Dëzhdukën? Po, dëzhdukën janë.
14 herë se pat de gruja, mi pat lënë 10.000 jetin ma pash pat para lukte. 14 herë më pat lukte në për luft, në për punte, në thmin, misish. Okay. Na ik njerë mas pori për i katonit të urnë, e na shku në brinë. Mm-hmm. Për rrugë ofenziva për atyit e na ik e na shku në Dlëgovs. Kër shku në Dlëgovs, na e pom që s'ko kur gju, e na këtu e në orëshpi. Kër e në orëshpi, e na apë e atër ofenziva, bile qa dytë në katonin të urnë, se katon e qiti një fjallë pupli a dërgjava e të meshëm të rëdivish, mm-hmm. zonë e lirë vërbës e shtutitë. Në arruin hodhë ku këtu ta merke menja që tu ka s'pindan. Kur ne qitë në rrethit tepe dhe mundi, onë shti i rrët i papërshtatëshëm. Mm-hmm. 400 vetin vro në katun të unin edhe në vërbët për një ditë ku në rrëkën. Tane që në kanë rrëkleve, në kanë qunë në lëgëft. Shku bujtëm një natë, s'patëm asë ku me pjuj, bilë se le për bu. U këthim të nesit erdhëm për jatjehit. E ka erdhëm në përpuntën njerën labor, mm-hmm. Na diçka rëbnimi një ngutëshin me dhënë pare, u dha ndihë në nëzë atë u kanë morë ndihë. Ta në që herdhën vërbëft, ku herdhën vërbëft, në ashtinë në dajten moshkujt për i rëbnimi, e henëm një shpi. Pa shatë zëhotin edhe së lërë për një kapos që aty jenë akoja 6-17 vetë. E tha, mësë më gutë më bo shpejt resht aty rejni gordi, në tratë ke cakatojki. Po henë më në meta ma e mrohme. E veti tha, kush e di gumë, në erë dha i parë, i përvillën kratë, në di këtu, kësjuri kështë. Tha, këtë kush e unë që këtë të kaposën, së dërë bëne, kur fullën, bëda dha, kështë, e gumë a jam, tha, shonë e di, tha, pej kujt përvillën, tha, shpej lëgu, që tha, pëse, e a që përbën një atje, a shqe se me dhe kumë, se, e jetë ti se përbën një. Kuj ki familje pe kohet i e thash për shtu t'i të ku, a se kër pas dit, unë e kështë e djenë, thash që shtu uren, kuj ki familje shko meri, familje nesën ka tonë tonë, unë e dole në patëmë. Të dole të kapëgjiki, unë e ole atak, ta nuk guzej pa për cilë dhe me dole. A i pasha zotën dirësha, unë e këshin posë jetë me mbro, i shkon rruja atë. Pa unë e qëkra për qilë jata e të maqonë për masë rruja. E s'pusha me gjithë familje të shi mureshen. Mm-hmm. Goti këtë qaj në rëtë, u bom t'i ku 20.000 vjetë më duke. E tha, ku përshkoni kështu, tha, qërtu, misi në alëshuna ta. Po në ashtin e për shpia, në shpit të bajram në hujgjës, që përkonu, i shkonu një hall e mejet, në asë për një sninke ta asë tre, mërë në kolitë. Në kolitë se këna morë, vëllë, këna pu dhe në katun ka. Ta që ku e ardhëm këtu në katun, mu më donë, me gjithë një hall, në qëtën më mbubatare. Mesi, tu vetë që tu e kujo në ushtëria, ku rrinë ma forte, kane, bobe, të leko, shpinë, të thashu në të gjohë. A se di thashë se, bilë të gjushtë jam, thashë, kom që atje isha i shmonë, atje ishë. Thashë, jom që atje unë të i bëndi, gjohë që au bo, konë, thashë, atje, jirja 5-6 shpinë, thashë, di në gjohë. E pasha zotën e patën jetë me në vrohë. Aja gruja ishë nga të mije që të përvesin, tha sa ushtrive, se i furi dhe fjallë, po nuk i ranë. E kërë veti, tha, e veten edhe burin, tha, ku ki burin, tha, ka di, ka i një menju kështë vrosi dhja për djetë se kështë ditë. Tha, sa ushtarë dhe tha, u këdo bu, e unë u duf këmi i kalëzun u tash, kje për bën bëjë tash, për aty në tash për bën bëjë që i kërë, asë një bëjë që i kërë në tash, buk për thetë, atëheri ka në asaj, hungre. Kër i ranë hungërme, apet që njoj, se ishë pështetë për mije. Mm-hmm. Po kër i ranë këtu, zërë, se ishë pështetë, po këtu për mije. Po shërë dhe vëtë një ka buaj atina më të matë që në mojke, më në vrohë. E unë thash, qërë thash, kur si ngon njeri pleshtë, sërbisht për thamë, mu unë e kumë ditë fatë. Thash, kur si ngon njeri pleshtë, thash qështë të gjonë, thash, qka vjen kjo? Thash, unë ku punu në leposave, shumë, thash, kish posë pleshtë me, shumë, thash, janë njësa për lidoj. Mm-hmm. Kështë posë pleshtë me që me më kanë thonë, edhe vallohë e qështu konë. Tha, ti me si ki punu shumë këtu, të na, je do mikë me njëve tipi, u duhtë një posë një blëkë, në rast të rëzikut, me qitë qatë blëkë bënë vakija se pështënë. Mm-hmm. Tha, a është e vërtit aja, thash mos me po vërtit në t'june, thash me thonë, e të kush ki punu atje? Për janë gjihën e do kënsurë, pasha zotën së qurë për ishë, e që ta. Oh. Për më thanë,
kur thashte direktori i Hrafit ku punoni më shumë për çaty, thash dytë që ka ata direktora gruaja dhe ai, thash po ai për një lëmi, e ky për një lëmi. Thash aty ku punon shumë, çaty hyt më mur mendja që shikon, se unë alë në pëkeshën mi veti, e më thanë qumë, tha me shku, tha me kalzu ku që munum, tha pa u po batore se lëmë, po unë që si sha i dëmtu në kalaj, po kur më shku kjo që kejtë gjakish në gjyksit, kjo gruja, shku më pasha zëvëtën që kishin, kejtë e kanë ditë që në bonë batore, po ishko inë, me qatë fjallë, pështu. E qysh, qysh e mërë e vërë që familjartë tu kanë vërata dhe i kiti? Ja, bëha, në kohë, bëha, në kohë. Ata mi kishin ditën e bajramit, mi kanë bo batore. Që ata, kur në rrëvë këtë lufta ofendiva në brinë që thash, ata u dajten, e unë i kisha dajt për e zale. E ata shkuën të në që të dajt, atje kishe molli maj marë. E të nesi të i rrëvë qëra par ofendive i në zonë taj, që i në qëshilë, në farkatoni se dintin ashta, është në provët shumë, si me thonë gjumë. E aty kishin pas të buë dhe shikon dhe populata, me rabe me thmi, e i dojnë këta, e i mojnë aty, i këqojnë dikun 4-500 vetë në skenaj. Qysh kanë dosh atë aty, maltretu ata, e i kanë mojt një natë, ndë hëngarët dritit thëshin, e i kanë kontrolu kështë që kanë posarë me aty mjetët e veta, e nuk kanë, i kanë në shurë. Kër vojnë një nërë, vojnët me dalë për skenaj, dalë në ta kërësurë, të kështë ka u dhe me shku për që të ajë gjallë për drenat, atë të qimë lakër, dhe të shkojnë se jetë pa fashë, dhe këtë dhe është një mund, aja tullë një amon dhe i për tjetë të tjenë ka dhe në laurë, shkujnë, ata për ku i kanë morë, baja. E këtu dohe një 30 vetë për skeneroj, kur vinë të betoni në palatë, zatë jetën që këshin pas liftuë, ata aja, qështë me thonë jasmejnë atyne, në palas me aty në kërshes me shqiptarë, e pas kanë vra shqiptarë të nomin dhe aty të shkije, ata në qatë edhe nimi që kanë zonë këta dhe kanë bo batarë. Mos mujta me qëtë. So antarë se jenë të vranë për familjes tonë? Për tjetë janë. Tjetë? Se baba, baba edhe migja mu kanë vra ljusë që më pëllusë. 6 vjetë, jë metu në jetë, dhe me thonë jetinë. Tani që i lufta mi murë dhe 5 kohë, vlonë me 2 djemë të mdhaj dhe 2 mijë të 5. Një djali vlonë është i shdukun dhe një jemi i shdukun, halasu më një gjonë. Kusht të ebë diska, dikun, unë e thëmë vëllaj, nështë ta ka që të ajo. Qaj me patë bon tonë, një venë, renë që shë jënë një kom 3, mos isha mërzit, pse e di që i përpa vujte, përpa dhonë, dhimshme, nuk më në mërë të këshme. Ma ato punu shteti për që të punë që tash? Për 28 që tash, jo. Që 24 vjetë shkun, edhe pasha zotin së më ka ardhi, më thoni zotit në tërë, më thonën, që a pëmërzit e shaja, që shpiqana, që ka jia të kia, e hëndë, që cigore, ja pjoshin, me atë, ja më pëshoja, dhe që. Tek Halil Kastrati, 3 vjetë kom apliku këshe, për mu marru shpia, se s'u ka pas marru mas luft e heq, për mu marru shpia, se është e granatune, jenë konë 2-3 herë gazetarë, kështu është shpia granatune në qaj. Edhe më kanë thonë ata gazetarës, nuk o kjo për banes, kjo duhet me konë muzej, e jo me bujtë e menajtë. 3 vjetë s'kereni, do është i zëtë i shkonodhë Halil Kastrati, isha i shefi i komisionit këshe, aty ta, Bajram herë për të delë në janë porë, të në që herë të më omin, tha, se përqëllojnë dhe ma ngushtë. Tha, veç kam një fjallë të mirë, thash, hëndë, të gëzushme. Tha, kum një, tha, Halil Kastrati, po vike, tha, në që t'javë në blëgë, si vjenaj, tha, po ta bëjë për hajrë shpi. A po shë, zëti një shkanore, ku erë dhe që t'i gjoshtë. A ta tre një herë hinën me kamera, e Halili me dy tjërë të dyrë, në që atje dy kjerë. Kur i thënë, ta jo, thire Halili që do të në orë, Halili, erë Halili. Hinëm të shimë vetje dhe ashtë që të falë dhe tjera, o të kejnë të gjushë është. Edhe ma rranë, vëllaj, ma marë unë që të shpi. A i kështë thonë e sen qeverisë që tash? A? Qeverisë, a i kështë thonë e sen? Që kom i thonë, tash u kalu, s'kom që ka thonë, vesh, isha ola, është drejtësia, e vjen drejtësia në jelë në venë,
e ja dim njoni tjetrit për mjetin se diçka se ta shapishe që 20 parti hinën që të pejdu të tash me thonë e krenaj kur për njën nuk met pa ja dhe shkelmat kës dinaj, din, kës din, kës bin kës gjëmsh ja pishe Basë shumë falimderit Të këteri që tash, dhe që tash që shumë drejtësi s'ka kërkun Qka dhe me bo ploku i shkret me 100 euro 100 euro pasha zote nuk i doli një loqe, mas pori musëm doli një loqe Për shumë do senë që buj E qka me bo me të, qysh me bo një dalë As të cjallë nuk është kështë nuk më konë As në senë hilë, jeshtë në rrugat e vjeta pohë dhe detë mojën mirë Kur të mojën mirë, hajtë të shikë Tjetë të senë të një qka thonë